ofrimi i saj në mënyrë të pandërprerë, duke pasur parasysh që për një periudhë të gjatë kohe, pra jo thjesht një ditë, në javën e dytë të tretë dhe më pas të korrikut dhe më pas në javën e parë dhe të dytë të gushtit, kemi pasur konsum në nivel maksimal ose rekordet paprekura më parë. Thjesht për t'ju dhënë një krahasim dhe për t'ju bërë që të kuptoni, nata e vitit 3 është nata që konsumon më shumë i gjithë grupi abonentëve familjar gjatë asaj periudhe. Dhe zakonisht ky limit shkonte deri në 22 milion kilovatorë për ditë. Në ndërkohë, katër javët që u përmenda, java e dytë dhe e tretë e korrikut dhe java e parë dhe e dytë e gushtit, kanë pasur konsum të përditshëm, të vazhdueshëm 28 milion kilovatorë në ditë. Një shifër për t'ju thënë të drejtën që na ka vendosur në vështirësi, jo për shkak të sasive që duhet ofronim, sepse ky ka qenë një vit i mirë i drikë dhe nga ana tjetër kemi bërë një optimizim të të gjitha volumeve dhe atyre të importit, por për shkak të sasisë dhe sasive të transmetimit për më tepër, duke e vënë operatorin e shpërndarjes, por edhe operatorin e transmetimit në një situatë të vështirë e cila u kalua me sukses. Kemi akoma punë për të bërë? Patjetër. Ka vend për përmirësim? Sigurisht. Rëndësi ka që ne të identifikojmë të gjitha problematikat, edhe në stresin e numrave të vizitorve që janë, si që thash, të paparashikueshme deri tani nga ne, por nga ana tjetër duke e vënë veten në provë dhe duke i kaluar këto prova me sukses. 1500 punonjës kanë qënë në dispozicion nga data 1 maj dhe vazhdojnë dhe sot nga operatori shpërndarjes. Kudo në teren, të shpërndarë në mënyrat barabarta, por edhe të përqëndruar në ato zona ku ka pasur intensitet më të lartë dhe kërkes më të lartë. Në ndërkohë që është ulur në mënyrë të ndjeshëm, tregusi i ndërprerjeve elektrike në rrjetë. Nga ana tjetër, përsa i përket investimeve të rëndësishme në ujësjelljes kanalizime, sigurisht kemi për të shënuar disa element shumë të rëndësishëm. Janë dorëzuar dhe janë ndërtuar 8 ujësjellës të ri dhe 6 projekte për kanalizime dhe trajtimin e ujrave të ndotura, investimet e cilat të të ndikojnë në jetën e 210.000 banorve. Nga ana tjetër, kemi pasur një aksion intensiv i cili unë shpresoj shumë që do t'jap edhe rezultatet e para, që ka të bëj me një akt normativ për mbrojtjen e ujrave larës. Ka qenë një proces që unë dhe Mirela kemi pasur shumë për zemër dhe kemi ndjekur vetë nga afër, ku janë kryer 2256 inspektime dhe rreth 250 subjekte të zonës bregdetare, por edhe të zonës Pogradecit pra të Liçenit, kanë arritur që të zëvendësojnë gropat septike me impjantet e mirëfillta të përpunimit të ujrave të ndotura. Gjitha këto janë procese që shpeshherë vendosin edhe partnerët tanë pra të biznesit privat në një stres pozitiv. Por nga ana tjetër, unë duhet i falenderoj të gjitha ta që kanë treguar mirë kuptim dhe që na janë bashkuar, ndoshta edhe duke pasur vështirësi ndonjëherë, por që kanë kuptuar që pasuria me vlerë që vendi ynë ka, është padyshim natyra. Bregdeti, malet, kodrat dhe gjithçka tjetër. Dhe në rast se ne këtë nuk do ta mbronim bashk, do të humbim produktin ton primar të turizmit. Sigurisht që këtij produkti i shtohet e gjithë mirësia, bujaria, dispozitshmëria që shqiptarët kanë për të pritur dhe për të mikpritur mysafirët. Por mbi të gjitha, produkti ynë kryesor është ajo që ka Zoti na ka falur, bukuritë e kësaj natyre që duhen mbrojtur me çdo kusht. Shumë të dashur kolegë, miq, nuk dua të zgjatem më tej pasi kjo është dita e parë e hapjes së një jave apo ndoshta më shumë se një javë, Mirela, të gjatë të aktiviteteve dedikuar turizmit. Si një periudhë për të kremtuar të gjitha arritjet gjatë këti sezoni, që unë them duhet të përjashtojmë fjallën sezon tashmë, pasi turizmi në Shqipëri do tjetë 12 mujor. Ju falemderoj shumë,
për pjesëmarrjen dhe shpresoj që gjithë së bashku të jemi kontributor në këtë industri të re, po kaq të rëndësishme për vendin tonë. Faleminderit.